Dashëm miq, është koha që të realizojmë dhe intervistën me të ftuarin e radhës, me mua dhe ju të nderuar të shikues, doktor Basri Lenjani, specialisti mjekësisë emergjente. Doktor Lenjani, mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në studion ton. Mirëmëngjes, mirë se u gjetëm. Është rëndësi të kemi në studio. Faleminderit shumë. Dhe do të flasim për një shqetësim që është rritur si shqetësim kohëve të fundit, jo që nuk ka qenë prezente edhe dikur më herët. Do flasim fillimisht për kafshimin nga qenë. Kështu që ne spondajmë tek problematika se si duhet menaxhohet. Të menaxhohet tër kjo situatë, por në fakt çfarë të bëjmë nëse në rast se ndodh kjo? Në kuadër të emergjencës të shëndetit mjedisor, në kuadër të gjendjeve aksidentale, bëjnë pjesë disa patologji që ndodhin nga natyra, apo nga shtazët, dhe, apo nga njeriu, apo nga gjallesat, zakonisht në kuadër të gjendjeve aksidentale, bën pjesë hipo-hipertermia, bën pjesë kafshimet nga insektet, nga gjapni, dhe kafshimet nga qeni, nga maca, nga njeriu, duke mos i haruar dhe gjendjet aksidentale me helmimet me mjete kimike dhe me mjete radioaktive. Unë mendoj që këto tema janë të pa eksploruara në mjekësi dhe duhet kërkohet një çësje pak më ndryshe, më të organizuar për të menaxhuar këto gjendje, për shkak se këto gjendje janë të pa pritur dhe nuk dim se kur do të ndodhin dhe për këtë arsye ne në këtë emision do të shtjellojmë të gjitha ato rrethana të cilat ndikojnë në mënyrë drejt për drejt në krimin e këtyre gjendjeve aksidentale. Sipas statistikave globale në botë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka kafshime nga qeni 30 deri në 50. Ndërsa sipas statistikës në nivel botëror, ndodhin 10 mijëra vdekje si pasojë e kafshimit nga qeni, konkretisht nga si pasojë dhe ndërlikimi më i rëndë dhe shumë serioz që këto viktima vdesin nga tërbimi. Si pas statistikës në Evropë edhe në Balkan, brenda vitit kafshon mbi 2 milion njerës, duke logaritën edhe statistikën botërore. Organizata botërore e shëndetësisë, duke dhënë që për çdo vit jep të dhënat e sakta si pasojë e kafshimit në qenit, ndodhin afër 50.000 vdekje. Sa i përket statistikave në Kosovë kemi. Ne nuk kemi një databazë të saktë se sa kafshime ndodhin në Kosovë dhe sa janë me ndëlikime serioze dhe sa vdekje. Ne mund të potencojmë për vitin 2011 që ka ndodhe një kafshim të një fëmiu në regionin e Kamenicës që ka qenë me fatalitet, mirë po të dhënat e sakta të cilat janë të referuara dhe të paraqitur në polici, zakonisht policia Kosovës ka dhënat e sakta për numrin e personat të cilat janë të kafshuar nga qeni, zakonisht për periudën janar-dhjetor të vitit 2023, policia e Kosovës jep të dhëna se ka ndodhë mbi 130 kafshime, por nuk kemi të identifikuar që personat të tilë kanë pas pasoja, dhe më thonë të cilat kanë qenë të shtriur në spital apo janë të tërbuar. Po përse ndodhë kjo? Përse? Përse nuk i kemi këto? Këto të dhëna, zakonisht, çdo institucion shëndetësor është pyetje shumë e vështirë për shkak të mungesë sistemit i informimit shëndetësor që qendrat e mjekësisë familjare, spitalet regjionale, qendrat e emergjente në nivel të spitaleve regjionale dhe qendrat dhe klinika emergjente, ato duhet të raportojnë për çdo ditë në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, dhe shëndeti publik për mes të këtyre të dhënave do del me të dhënat e sakta për numrin e lëndimeve të shkaktuar nga qeni. Janë disa hapat të rëndësishëm për mes me ardhë deri tek kafshimi nga qeni. Njeriu dhe qeni mund të jenë miq shumë të mirë, por kjo nuk ndodh çdo herë se qeni mund të jetë ndonjëherë dhe armiqësor. Cilat duhet të jenë ato hapat të cilat
duhet parandalojnë derisa mos të vjetë deri tek lëndimi. Në rast se shifni që qeni dhe bredh rrugve poshtë lartë, me gojë të hapur, gjunë të hudhur jashtë dhe nga goja del një sasi e shtuar e pështymës, du të keni kujdes mos të ngacmoni, mos të tentoni që të paktën ta ngatroni me përdorimin e ndonjë shkopit apo t'i aprishni radin, për shkak se në një situata të caktuara kjo shtazë mund të bëhet agresive. Në rast se nuk funksionon kjo, atëherë duhet kemi parasysh edhe një gjë se si duhet të mbrohemi në rast se ne sulmohemi nga kafshimi nga qeni. Zakonisht janë ato gjërat më të thjeshta, domethënë në rast se ne kemi një sulm të papritur nga qeni, në rast se kemi ne në afër veti ndonjë çantë, është mirë ta hudhni çantën në drejtim dhe qeni do të vrapon nga objekti i parë. Po. Por mos tentoni të ikni. Keni kujdes kur tentojmë të ikmi nga sulmi nga qeni, atëherë zakonisht edhe ashpërsia dhe lëndimeve do të jetë më e madhe. Një gjë tjetër e cila është më e thjesht, por e cila mund të ketë efekt pozitiv, zakonisht kur tentoni të ikni nga qeni, tentoni që në qoftë se ka afër ndonjë listë, i tentoni të ngjitni lart, për shkak se qeni nuk ka mundësi, domethënë të arri lart. Një gjë tjetër është në rast se qeni ju sulmon, përdorni duart e juaj, përdorni trupin e juaj, se qeni nuk ka shtë i aftë të luftoj. Zakonisht, qenët, endacak dhe shtepjak, sulmojnë organizmin e njeriut në duar dhe në kam, por gjë e më rrezikshme është kur kafshimi ndodhe në qafë, për shkak se këtu kalojnë entë mëdha të gjakut edhe të cilat mund të kompromitojnë sistemin e qarkullimit të gjakut, duke shkaktuar dhe një problem shumë serios. Një prej shkaqeve kryesoreve të gjendjeve aksidentale të cilat po ndodhin në ditën e sotme në Kosovë, zakonisht është një menaxhim që nuk është në kompetencë timen. A janë menaxhuar mirë qenët endacak dhe sa, a ka ndonjë strategji, besoj që ekziston një strategji sektoriale për menaxhimin e qenëve endacak, por kur ekziston strategjia sektoriale, duhet të jetë edhe një plan i veprimit në vitet në vazhdim, cili është për vitin e parë, për vitin e dytë dhe vitin e tretë. Po të brëdhesh në për rrugët e Kosovës, keni për plot të mbushur me qenët endacak, të cilët bëhen agresiv duke filluar nga fillimi i stinës së vjeshtës dhe në dimër, dhe zakonisht bëhen të agresiv sidomos në muajin janar shkurt, kur kërkesat për ushqim janë shumë të vogla dhe zakonisht këto qenë mund të ashpërsojnë në sulmin e tyre dhe mund të tërbohen. Dhe pos, më faqë më ndërhy, doktor, shqetësimi tjetër është që ndodhen në përroborit të qëndrave spitalore, kur pacientët pos i përballen me problemin tyre shëndetësor, kanë frikën dhe nga qendë? Keni plëtsisht të drejtë, është një qështje e cila duhet të regulohet në mënyrë institucionale, dhe para disa ditve si që ndodhi e i sulmi dhe i mjekut kujdestar. Mjekut kujdestar ishte në detyrim dhe obligim. Dhe zakonisht në qendrën klinikën universitare keni një grumbullim të madhë të qenëve endacak. Unë nuk di dhe nuk më pa në asë një person o i autorizuar që të merët me këtë qështje. Për shkak se... Problemi është me i madhë në dëgjot të këfëmije, të kalamajt, të cilët nuk janë të afta a përbalojnë sulmin ndaj kafshimit nga qenët e endacak. Saj përket për të këtë personat të cilët janë pak ma të rritur, mundësia për t'i larguar rreziqet janë më të vogla. Por cilat janë ato masat parandaluse në aspektin mjekësor të shërbimeve emergjente mjekësore? Ekziston një plan i veprimit për menaxhimin e masave reanimatore, duhet që çdo profesionist i kujdesit shëndetësor
ta mësoj apo ta ketë në rikujtesë akronimin D, që dhe më thonë largo rrezikun. R-ja është i përgjithshëm i smuri apo i lënduri. S-ja kërkon në ndihmë deri sa të vinë shërbimet emergjente mjekësore, me na gjoje vendin e ngjarjes. A-ja dhe më thonë li shiko pacienti a i ka të liruara rrugët e frimarjes. B-ja frimarja, kualiteti, cilësia, frekuenca, a ka munges të frimarjes, a ka frimarje si përfasore, a ka frimarje të shpejt, C-ja është kontrolo pulsin, a ka pranit të pulsit, dhe D-ja në rrasë se kemi paracitjen e ndonjë arrestit kardiak si pasoj, dhe më thonë e kafshimit që ndodhë në regionin e qafës, ku ka end të mdha të gjakut, dhe si pasoj e saj mund të shkaktoj një gjakderdhje të pakontroluar dhe pacientin mund të qetë në arreste kardiak. Zakonisht qenët enda cak kafshojnë dhe ekstremitetet e sipërme dhe të poshtme dhe kafshimi është tinzar. Dhe më thonë ato gjejnë momentin kërë organizmi njëriut nuk është i pregaditur që do t'i kafshoj qeni enda cak. Zakonisht në rast se atakoni në vendin e ngjarjes, një viktimi cili është kafshuar nga qeni, tentoni që të paktën plagën ta shpëlani me ujë të rrjedhshëm, të bollshëm të paktën për 10-20 minuta, kur bëhet rrjedhja e ujë të rrjedhshëm në plagë, ne arrim të largojmë një numër të madh të mikroorganizmave nga plaga dhe në këtë mënyrë e mbrojmë organizmin njëriut nga infekcioni. Gjëja dytë është që ta menagjojmë një gjakderdhje. Në rrasë është një gjakderdhje mund të jenë gjakderdhje okulte, mund të jenë të vogla, mund të jenë të mdha, varsisht do më thonë në qofë se në atë regionin e caktuar ka kalimthi ose kalojnë në të gjakut. Momentin kur ju keni detektuar që një plak po gjakderdh, meni një gazë sterile, vendose direkt në plak, duke bë presion në mbi gazën sterile, dhe kërkon në ndim deri sa të vinë shërbimet emergjente mjekësore. Zakonisht plakët mund të jenë të shkaktuara në form të ndrydhjeve, në form të shkyrjeve, të cilat buzët dhe këndet e plakës janë të qregullta, dhe të këbuzet dhe këndet e plakve të kafshuan nga qeni mund të gjemë pjeste në mëngjur të mavjosër ose mëngjur të zezë, që zakonisht ato në rast të dërgohen në qendrën kliniku në vizitare, duhet të largohen ajo pjesa vdekur e indit, përshka këse mund të jetë vatër e infekcionit. Të plakët e voglat e cilat si duhet të menagjohen, unë do të doja të bëj një apel të gjithë plakët të cilat janë kafshuar nga qeni, duhet të cilat nuk paraqitin rrezikshmëri të lartë, dhe mjeku familjar në 72 orët e para duhet të përcjellë gjendjen e të viktimës në qoftë se nuk ka ethe, temperaturë, skuqje, nuk ka infekcion, atëre mund të nëmbulloj me terapi simptomatike, po në rrasë se paraqiten shenjat e kompromitimit të plagës, të infektuar, të skuqur, me shenjat të infekcionit, me rritin e temperaturës, atëre gjithmon duhet të kërkohet asistenca e shërbimeve emergjente në nivel të klinikës emergjente, cila pacientit duhet të bartët në klinikën infektive. Por një këshill, asë një herë plagët e cilet janë të shkaktuar nga qeni, nuk duhet të qepën për shkak se po t'i qepëni plagët ose të bëhet sutura e plagëve, ne do të mbulojmë infekcionin dhe do të kryojmë kushtet më të mira për të zhvilluar infekcion, e cila mund të qënë deri tek helmimi i gjakut dhe zakonisht e një gjendje shumë e randë si që është tërbimi, është një prej urgjencave mjekësore infektologike, cila kërkon trajtim të me njëhershëm në klinikën infektives, duke ndërlidhë dhe me shërbimet emergjente. Si menagjohet në aspektin mjekësor? E para, thamë, duhet të mbulohet plaga, e dyta të pastrohet me tërësira fiziologike dhe me mjetet dezinfektuese,
Por gjëja që duhet ne të parandalojmë është edhe smundjen e tetanosit. Na i zakonisht duhet të merret anamneza sakt kur është mbaruar vaksinimi i parë. Në qoftë se kanë kaluar 10 vjet pi vaksinimit nga tetanosit, atë duhet të rifreskohet, por është një formulë të cilët duhet ta zbatojnë të gjithë profesionistët e kujdesit shëndetësor. Merret së pari jepet një vaksin 0.5 ml me rrugë subkutan, tetalpan. Sot është data 13, mas një muive merë dozën e dytë, mas një vjetëve merë dozën e tretë dhe kjo garanton për 10 vitet e arshme. Por zakonisht ne duhet të shërbimi në bastë e kalendarit të vaksinimit edhe një gamoglobulin hiperimune, tetalbulin, e cila i pët në rrugë intramuskulare në dozë 250 njësi internacionale, thellë në muskullë dhe në këtë mënyrë ne arrim të mbërojmë në viktimën nga smundja e rënd tetanosi apo nga shtangimi. Zakonisht tërbimi ka tri fazat e zhvillimit të smundjes. Në fazën e parë, kur zakonisht infekcioni, kur qenët janë të tërbuar dhe viktimat në kërkojnë asistencë mjekësore, në kërkojnë ndimin e mjekut, paraqiten mas 72 orëve, kur fillojnë ethe temperaturë, dhimbjet muskujve, probleme neurologjike, probleme nga anët e rrugët e frymarrjes, zakonisht në fazën e parë kemi probleme gastroenterologjike, probleme neurologjike si në formë të shqetësimit. Në fazën e dytë të smundjes dhe kemi përparim për shkak për ndryshimeve të cilat ndodhin si një konfuzion, një hutim, një shqetësim, një çrregullim i vedijes, problemet në rrugët e frymarrjes, këtu kemi zhvillimin e infeksionit në avancim dhe në fazën e katërt vjen deri tek paraliza kardiorespiratore dhe vdekja mund të ndodhë në 7 ditët e arshme. Dhe, për këtë shumë rëndësishme që të paraqitet me njerë të kmeku në rast kafshimi. Normalisht, do mëzdo, gjdo kafshimi ndodhër nga qeni, për shkak se ne nuk kemi të dhënat, ndë më thonë, nga institucionet të cilët i menagjojnë qenet, a janë të vakcinuar, dhe kur janë të vakcinuar, do mëzdo duhet të paraqiten në shërbimet e nivelit parcor, në rrasë nivelli parësore shëfë që duhet të kërkohet trajtim në qendrën, klinikën uvëzëtare duhet të dërgohet. Por duhet të kemi parasysh se inkubacioni është 30-50 dit. Pra ndaj, ne kemi në 72 orë duhet të bëhet një qasje dhe një menagjim i korekt në mënyrë për të ikur ndëlikimeve të cilat janë shumë seriose dhe janë shumë fatale. Nga statistikat e pam që vdesin 10 mira njerëz në bot, kjo varët nga ky numër ndryshon në nivel të shteteve, sidomos në shtetet e Afrikës dhe Azisë, numri më i madh i kafshimeve ndodhin në vendet aziatike dhe afrikane. Sa i përket në Evropë, ka një menaxhim pak më të mirë krahasim, sidomos edhe me qenët shtepiak dhe po edhe me qenët endacak. Doktor Lenjani, ju ndëgjuam me shumë vëmendje nga se këto informacione na duhen të gjithë neve, që se si të kemi kujdes, si të veprojmë, si të reagojmë, kur dhe në çdo moment, por mesazhi kryesor që në asnjë moment të mos e neglizhojë dhe të shkojnë nëpër shtëpitë e tyre, thuaj se ka ndodhur një kafshim i lehtë, asgjë, ka shpëtuar përderisa mund të zhvillohet një infeksion shumë i madh organizmin tonë dhe që mund të shkaktojë shumë të lashtë. Mund ta dokumentoj se qytetarët të Kosovës çdo kafshim nga qeni vizitojnë klinikën emergjente dhe shërbim spitalor klinik Universitar të Kosovës dhe anashkalojnë kujdesin parësor, që është detyrim përmes kujdesit parësor të Bartën. Deri më tare, qytetarët kanë treguar kujdes dhe po tregojnë, por zakonisht apeli jonë i shërbimeve emergjente mjekësore, kërkojmë që nga institucionet përkatëse që të merëm me këtë problematikë, se po të ambytësh një qenë, do të gjykosh. Pra ndaj, jeta e njeriut është shumë ma e shtrejtë, e cila ma asgjë nuk paguat. Unë besoj që ditët në vazhdim, institucionet do të merë me këtë problematik, e cila është problem në shëndetin publik. Jo vetëm të këne, por edhe në regionëve në Evropë. Problem shumë shqetësues, doktor?
Nuk është në duart të tona, janë ato institucionet e cilet duhet të merë me këtë problematik. Ne jemi në aspekt në mjekësor për të afruar kujdes mjekësor, për t'i menagjuar problemet e cilet mund t'i sjelin kafshimin nga qeni, mirë po unë mendoj që kjo është një problem ndër institucional. Është pak më i madh, nuk është në nivel horizontal, po duhet të jetë edhe në nivelin horizontal dhe vertikal. Krimi, dhe më thoni, strategjive, e cila ekziston strategjia për menaxhimin e qenve endacak dhe plani i veprimit, të cilat shkojnë së bashku për t'i menaxhuar. Janë dhënë qindra mijëra, unë shpresoj që me këtë problematik duhet të jemi pak më ndryshe, me qenë se po vjen stina e dimrit, në do të ndodhin edhe më tepër kafshimet, edhe po të jetë humbja e jetrave të njeriut, atëre edhe për kundër reagimeve të më vonshme do të jenë të parësyshme. Doktor, më falenderoj shumë që gjetët kohë ishit në safir në programin e mëngjesit në këtë të diel. Edhe dëshirojmë shumë suksese në punën tuaj. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Kënaqësia ishte dhe imja.